Ju bët një deklarat publike për Zotin Basha që nuk lejohet të hyjë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mbi çfarë informacionesh dhe burimesh bazoheni? A janë këto burime diplomatike apo burime të natyrave të tjera? Burime të natyrave të ndryshme, duke përfshirë dhe burime diplomatike. Gara është e pa barabartë, jemi të gjithë të penalizuar përveç kryetarit partisë, sepse kryetari partisë e afroi datën e zgjedhjeve për në 13 qershor, në vend që të ishte një datë që do të shtyhej mbas një analize të plotë dhe të thellë të Partisë Demokratike, por pavarësisht kësaj gare, e cila është e pa barabartë, e pa drejtë në të njëjtën kohë, unë i kam hyrë kësaj gare dhe do të vazhdoj deri në fund pavarësisht procesit, sepse kam thënë disa herë në media, unë sfidoj këtë garë pavarësisht pabarazisë saj.